Do doja të të bëja një pyetje. Si kanë qenë lidhjet e tua më përpara? Sa nuk ka shkuar ose... Flasim për lidhjet e mëparshme tani? Çan këto pyetje? Po, e shkuara tregon... Jo, si jemi ne. E shkuara ka lidhje. Nuk ka të bëj fare me shkuara, domethënë me ty. Me personin që ti je tani. Për shkuarën. Unë kam ardhur me laptopin e letër. Çfarë ka shumë pyetje? Fal, ti vaj një gjë ku shpi. Me çan ndodhi? Pyetja parë. Po. Cilat janë karakteristikat që ti kërkon të një partner? Nga pikpamja dalë para pyetjes. Nga pikpamja fizike ose personaliteti? Më pëlqen shumë të jetë natyrale. Më pëlqen syt. Më pëlqen vetullat. Më pëlqen eleganca, do me thënë në ecjet të cilën ti, me sa pash unë e kisha. Po. Çfarë do kishe bërë për dashurinë? Për dashurinë? Po. Gjëja më e madhe, sakrifica më e madhe që kam bërë është të humbas veten, po nuk mendoj se mund ta bëj për një herë të dytë. Megjithëse dashurinë kam përjetuar vetëm një herë në jetë. Dhe jo më. Çfarë moshe? 19. Sa kohë kanë kaluar? 3-4 vite. A e ke akoma? Apo? Jo, thjesht... Oke, okay, kam kaluar 3 muaj të këqia. 3 muaj, a gjati, 3 muaj. 3 muaj zgjati dhimbja. Dhimbja. Dhe akoma, do me thënë... Akoma e para 2 vite, që ishte momenti i fundi që kam... E kam vuajtur, si të them, po... Për momentin jo, thjesht e kam lënë të kaloj. Me gjithë mund të të lere edhe pak tek pjesa e besimit, tek njërzit. Më shumë ka shërbyrë si një gjë e mirë. Dhe me thënë, vërtet një eksperiencë e mirë. Me gjithë në atë kohë ishte e keqe, po më ka pjeku më shumë. A të kanë trafuar në i herë? Po. Si e kuptove? Me pash me dikër në rrugë. Dhe me nuk mund të them direkt trafti. Po gjithë e si mjafton të lek me kaqë, po. Si unë djeve? Si unë djeve? Momenti me i keqë. A ja the? Po. Direkt në rrugë ka ty, apo? Jo, jo. Po si? Preferoj të le skena në rrugë, ose të ishtë në rrjetet sociale. Në rrjetet sociale, nuk jatë e përbal? Pas ta e takova përbal. Kupton se qa pas me atë djalin. Dhe nuk mund t'i shkoj atë. Qa tha e pranoj apo? Ja, ka femër që e pranon dhe njerë. Ka. A e thale? Ja. Jo. Jo? Jo. Ja. Do me thënë, te kjo pjesë si jemi në regullë që të transpira. Besoj se po. Është gjëja me e ullët që mund të bëj njeri për mua. Sidomos, kur ka dashuri. Më duke e mirë me thënë të regullë, më duke i qikë. Tele. Ka të më. Ke marrë ilaça? Sigurisht që po. Qa ishte receta? Recet? Ua, dhe shkrimi është fix për farmaci. Tani unë në i farmaciste nuk jam, po parë sa molin të japim. Për që tim. Do më shtetos. Po, një në gjashtor. Një gjashtor. E, të bëj një pyetje. I ke frik laktësit? I ke? Fix atëre. Kam menduar të bëj një sfit për ty. Jo. Gjithë se zdi të tregoj jashtë. Mirë, pas i pash këtë, më duhet të tërhiqe mund. Të lutem, të rriqe mund. Lutem. Po, Redi, e di pse ndodhë kjo... Pas që u del djeli. E di pse ndodhë kjo se tani pata një këthim pas në kohë, kur ne kur ti ke ardhur në audicione, dhe më kam qenë tek audicionet e tua, dhe ti e ke përmendur faktin që je trastuar, dhe mua më zhdukur shumë e çuditshme, madje gati çliruese kur të dëgjova ty teksa flisje për trastin dhe ke reflektuar, do të thënë ti punon, ti e thua, ti flet vazhdimisht për atë që të ka ndodhur, nuk i trëmbesh. Po pse duhet i trëmbesh?
Mirë, njerëzit e përjetojnë në format të ndryshme. Unë mendoj që kjo është një mënyrë shumë e mirë që ti e menaxhon atë që të ka ndodhur. Po, pra, dhe është diçka që vërtet dhe urej. Si ta bëj, si të më bëj. Nuk e di. Disa djema këtu që janë tradhtuar, u bë trend, por më pëlqen se. Po, pra, po është gjëja më e ulët, ai që tradhton ai bën të gjitha. Janë dy mendimin tim. Janë dy tipologji njerëzish, ata që zbulojnë dhe ata që jo. Jo, mendoj që unë isha te kjo që zbulova. Për sa i përket tradhtis, ai personi që tradhton ju gjithmonë do të lëndoj ty. Ndonjëherë ka ca gjëra që nuk i gjente ty dhe disa boshllëqe që i kërkon jo në marrëdhënie po diku tjetër. Po prapa mund t'ia thuash që kontekstet duhen kuptuar dhe nuk ka asnjëherë një formulë dhe këto bilesat e tradhtia mbi shumë drejt. Bën tradhti kombëtare. Ka ca fjalë tjera si pabesi që e zbusin. Jo, ke shumë drejt, po duhet mund t'ia thuash. Shiko, nuk funksionon kjo gjë. Pozitive. Po, po, më pëlqen edhe Blendoni që e tha radhën e kaluar. Muam pëlqeni ju Djema si i trajtoni këto ngjarje të jetës edhe të përditshmërisë. Në mënyrë shumë gjëra që ndodhin janë duke dhënë shembuj shumë si smak dot. Modele shumë të mira dhe narrativa të reja që ti mund ta superosh këtë traumë edhe mund ndërtosh një marrëdhënie tjetër të bukur e cila të pëlqen. Po, edhe mendoj që është sa shumë më i stepur. Je pak më i stepur. Je pak më i stepur. Je pak më i stepur. Po normal. Nga çfarë? Jo, vendos kufi. Disa po bariera që nuk je si herën e parë, kupton se herën e parë gjithmonë kështu ndodhi kjo, çfluturon ahet. Ose ta si e këtë eksperiencë. Avash këtë eksperiencë. Ti përmend në bisedën me Nadën që gjëja më e keqe që ty të ka ndodhur është që ke humbur veten. Po. Çfarë ndodhi me ty? Në ç'kuptim e humbe veten? Çfarë pe dhe ndjeve se ndryshoi tek ty? Pasi zbulove rastin. Se çdo gjë duhet ta lidhja me atë. Kupton, s'kishte rëndësi si ndjehesha unë, çfarë ndodhte mua. Mjafton të ishte ajo mirë. Po, po se të përdori fjalën fund sakrifikova veten, tha. Unë sakrifikova po, veten. Sakrifica që unë kam bërë për dashurinë. Në fund më ngeli vetja dhe aty u gëzova ose e njoha veten që shikoj jam edhe vetë mund t'ja dalë shumë mirë. Nuk kam nevojë për dikë tjetër që them Redion ja dola. Ah, ma në fund një mesazh i bukur. Si ka qënë përballja jote me tradhtin, herën e parë që e mësove? Keq. Si e menaxhon Redi një traumë kaq të madhe? Thjesht me qetësi, kupton. Unë isha në makinë, kur e shon rrugë, nuq i shtypa. Kaq mjafton bes. Pastaj, okej, e kam ofenduar. Do më thënë, në rjetët sociale, po e takova. Kjo ofenduar? Po. Pa. Rëndë si ka që se ka rëndë. Si e ke ofenduar? Si e ke ofenduar? Në rrjetet sociale. Si mund të ma bënd të do me sënë atë? Kupton?